Jam, kjo është trajneri Skifter Morina. Tuta, kome të falj me në t'ullo, se kjo nuk kushton dirë. Kjo kushton koqa shtajt, është trajneri shtajt. Sa fore, sa fore? 2 milion. Këku! Që ka për mërë e kështë? Rëmërë e pështë, asë po të lëmë se. Pa, kërë e të lëzëm. Merë emocinën të është pëshijem rana, krejt. Në këferë që të se vishë mu për milion, për milion e krejt që të. Edhe futbolist, edhe me pi cigare nuk bën. Po makona, brat, virone, makona. Vlashko që ato fara këmë të ishtin, hum, anive. Qa ke kja djali 38 vjetë në bëth, të hungër fara? Jam i lumtur se sot kam në shkuar një kontrat 4-vjeçare me klubin FC Lata. Lata, unë e këstin në bankë këm 1.300 euro. Këto rogën e marrë 300 euro. Për 1.000 euro, pa ma tërë. Unë nuk jam i knasun sot hiq me juve. Amo, hiq, hiq. A, manin fërë, ca mas manje bobe na ja, ej.